Nuk mundem do të mbjetoj. Gjishatar jemi, popullori shqiptar jemi. Pse që shemi, se se mund të kërëtojnë, ja, ku shumë mbjetoj sot. Një më bëfëri, shumë me keqe. Lotët e Avdullah Hysës dhe lutja për një banesë të re nuk janë të parët para kamerës sonë. Prej 7 vitesh, Avdullah dhe bashkëshortja e ti jetojnë në çadër pasi banesa e dëmtuar nga tërmeti vitit 2015 rrezikon të shembet nga qasti në qast. Mes lotësh Avdullah Hysa, i cili prej 3 vjetësh ka mbetur dhe invalid pas një aksidenti, tregon se si bashkia Belshit e drejtuar nga Arif Tafani, e kam braktisur duke mos i rikonstruktuar banesën. Jo sot e nesër, asë gjosë bërde. E nuk prap e bëzdisin e erë, i kam vojtën në zyrë, prap nuk më dhanë rruzgjidhje. A i thot se gjdo institucion të cilit i ka trokitur për ndimi, i kam bëllur derën. U kërkova prap me herë, jam pru një qadrën, ma ta bjetoj dula, Abdullah Hysa, sot e sa dite, 3 vjetë. Shpjet dhe shqip një vetë, një bënë vetë, që gjenë është, që nuk të shofë shmena, nuk rrje do dhe i minutë, i kam i të rezërë, s'kam rrët të zirën. Në këto kushte, kur dimri po afronë, Avdullah ka një lutje. Edhe kështë që më kërkoj, i dhamë i guzhinë, si dërzim. Nuk kërkoj në pjesë madhe, si kërkoj bërbërshëm. Edhe i kam lapën që kaqë, të thohet ullo, si më të themë.